Për të ne ndërkohë do të rikthehemi edhe një herë për të bërë bisedën me Enrik Mehmetin, kolegun ton në Vlorë. Enrik, të pyeta pak më parë për këto zjarre të cilat janë të qëllishme. Duhet kuptoj, si funksionon në të vërtet? Me cilën mëndësi shkojnë këta zjarëvënës në këto pika të cilat mund t'jenë në interes të madhë të ndonjë ndërtimi për t'i zaptuar ato? Pra, kush e jep më pas lejen? A ndryshon kjo tokë nga një tokë bujësore në një tokë industriale ose në një tokë ndërtimi? Si funksionon? Në fillim janë troje të cilat janë që janë pemtari, janë pemishte, janë në momenti që ndodhë zjarri dhe aty shuhet gjithçka, kthehet në një trull. Trull që mund të kthehet edhe për pjesë ndërtimi. Por duhet të bëjë një konvertim nga institucionet. Po, pa tjetër, kalon edhe nga qarku, kalon nga institucione, ka një sër hallkash, nuk është se ndodhi zjarri sot edhe u kthye nesër. Kjo është një procedurë dhe kjo është me perspektivë, është si punë e biznesit dhe kjo, i dhe basi ndodhë kjo. Ndërsa për pjesën e bizneseve, për shembull që ndodhin për arsye konkurence, ndodhin për arsye të ndryshme, tashmë këtë vit ka nisur edhe aplikimi, jo vetëm që po vendosin, për shembull bizneset po vendosin kamera shumë të fuqishme, por po vendosin dhe kamera të fsheta. Në më dhënë, bizneset, kamera të padukshme, kamera të fsheta, sepse... Jo, kamera të fsheta për të identifikuar aset, sepse në qovë se është një kamerë e dukshme, autorët mundohen që t'i evitojnë këto dhe ose maskohen, por në hyrje dhe në dalje, në pikat të ndryshme të biznesit, tashmë nga njëra anë janë vetë bizneset që kanë vendosur kamerë të fsheta, por në anë tjetër, policia ka vendosur kamerat të cilësisë lartë në të gjitha akset rrugore. Kamerat janë shumë të rëndësishme në çdo lloj gjëje dhe prandaj në shumë raste ne shikojmë që thuhet edhe fakti për shembull po hetohet, jo se s'është parë më përpara, por po kamerat e sigurisë tashmë janë edhe pjesë provave materiale, pra merren parasysh edhe këto. Ndërsa siç thash, gjatë gjithë kohës zona e Dërmiut, zona e Imarës kanë qenë që kanë qenë gjithmonë të lakuara dhe zjarret kanë qenë teje të shpeshta. Më pas kemi parë që kanë mbir hotele nëpër vende të cilat janë totalisht dikur ka padur flak, pra duket që dhe ato institucione kanë që prej rënjes së komunizmit në një mënyrë apo në një tjetër kanë bashkëpunuar me këta elemente, më thënë. E kuptoj. Si duket gjendja sepse në një rast, për shembull, në një rast zjarri që ki ndodhte për shembull në një pjesë pemtarie, mund të rimbillej përsëri. Mund të kishte edhe mund të bëjë. Prandaj them, domethënë, e përdor bujësia, e përdor ndonjëherë edhe për të patur një tokë më riprodhuese. Ndërkohë nga ana tjetër që transformohet edhe këtë. Ai është, më fal, ai është një lloj zjarri tjetër që vendoset kryesisht nga ata që janë bujq. Po. Për ta bërë më pjellore dhe shpeshherë ato dalin jashtë kontrollit. Kjo problematikë është kryesisht në fusha, pjesën fushore, në Panaja dhe në disa zona të tjera, apo dhe në fshatra, si është fshati Dukat. Shumulla i në Logara, që pati probleme shumë të mëdha me pyjet dy vite më parë, që doli jashtë kontrollit në parku. Aty pikërisht, aty u arrestuan disa barinj. Do me thënë, sepse i vendosnin zjarin pikave të ndryshme për të krijuar kullotat e reja, dhe këtu ishte ai motivi që s'kishte lidhje ndërtimi. E qartë. Pra, kjo është e rëndësishme. Mirë, të falenderoj shumë, Enrik, që ishe në mëngjes. Falenderit. Besoj që situatën do ta kemi në favor tashmë me Vlorën që mirëpret turist. Nuk do të kemi probleme. Urojmë që të jetë kështu. Edhe nesër, ne të paktën sot, në fakt, data 5, po? Nis edhe piku i sezonit turistik në zonën tonë. Dhe deri në datën 31 gusht, ky quhet piku. A, qartë, do me thënë, tashmë do kemi një ndryshim totalisht, do kemi dhe ndryshim trajektoreje, apo jo? Do të hapet tuneli, kështu që do të kalojë direkt nga Vlora, Llogaraja, do shmanget kjo pjesa. Hapja e tunelit realisht do të krijojë një frymarrje teje të madhe. Llogara shpesher, dhe prapë të zjarret, po ta rikujtoj për shembull,
në llogara mund të jetë djegur numri më i madh i automjeteve në lëvizje, siç mund të jetë djegur në çdo vend tjetër të Shqipërisë dhe gjithmonë problemi me frena në ngjitje ose në zbritje dhe gjithmonë kujdesi më i madh ishte në zbritje. E qartë, mirë, të falenderoj shumë Enrik, ditë të mbarë sot edhe për ty.